Bardit, mi mbroma Arjan Curi, mi mbroma Alfred Lela, mi mbroma Lorenz Vangeli. Berdi do tanis me ty, ke ndjekur, e jam e bindur pa pushim edhe nëse mund kesh qenë do pak në pushim, ke ndjekur ritmin e politikës dhe ritmin e jetës në pas sezon politik, siç është gushti. Në fakt, pritej më shumë, pritej më pak, je i zhgënjur nga cili dimension i politikës në këtë një muaj gjysëm ku ndalim biseda dhe analiza dhe në topsori dhe thonim që spaku nuk do ndaloj, politika nuk do ndaloj, ndoshta është vetëm një prirje ime për ta parë si ndales. Shiko, fundi i sezonit kishte dy ngjarje të rëndësishme, cilat dominuan, të themi, verën, po kam përshtypjen që do dominojnë edhe sezonin e ri politik deri në zgjedhje. E para është marrveshja Rama Berisha për mbylljen e listave të deputetëve dhe përgjithsisht marrveshja për reformën zgjedhore. Dhe besoj të gjitha zhvillimet e tjera pastaj nëpër partitë politike janë për mua janë si them inerci e kësaj marrveshje. Pra në kuptimin që është krijuar një duopol mes tyre dy personave, të cilët i kanë hequr dorë nga pavarësisht të themi gjuhës së flak që përdor Berisha në ato daljet e veta në balkon, kurse Rama nuk e përmend më as non gratën asgjë, ka hequr dorë nga kjo histori. Dhe për ty ishte ngjarja. Kjo marrëveshje, kjo marrëveshje pastaj ka rrëdhoja, këto të gjitha të tjerat janë rrëdhoja, sepse kjo marrëveshje, mbyllja e listave të tjerë, ka mbyllur mundësinë për disidencë brenda partive përkatëse. Apo meritokraci politike? Nuk, pra, edhe Kongresi i PS-s është rezultati i kësaj marrëveshje? Disidenca, është rrëdhoj, mendoj, është rrëdhoj, sigurisht Rama ka më shumë pushtet, më shumë mundësi, më shumë vite në pushtet, më shumë të themi mjete pra për ta bërë. Pra thua që Kongresi dhe ndryshimet në qeveri, por, ato 3 apo 4 që ishin, nuk përfaqëson një ngjarje politike. Përfaqëson marrveshja ose pakti unë mendoj që ngjarja kryesore është marrveshja Rama Berisha, pra këta të dy, të cilët kanë mbyllur listat, të cilët kanë bërë reforma zgjedhore praktikisht që definon gjithë gjërat e tjera, pra mbyllja e zërave, pra ti s'ke mundësi më për disidencë brenda partive politike, sepse meritokracia, disidenca është si të them reagim ndaj meritokracisë. Dhe po të shikosh edhe sot, edhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike, i cili kishte ndonjë zë kundër etj., nuk kam. Jori Tabakun e pash sot që u ngjiti shkallët e selisë Partisë Demokratike, se sigurisht po vin do caktohen ato emrat nga kryetari. Dhe pastaj rrjedhoja që kemi, me që kemi Partinë Socialiste në diskutim, pastaj gjithçka që ndodhi në Kongresin e PS-s është rrjedhimi i kësaj, Edi Rama sigurisht bën eksperimente politike në pamundësi dhe për të mos ndryshuar vetë, për mos ikur vetë. Ai krijon iden sikur po ndryshon ministrat, ka paralajmëruar ndryshimin e grupit parlamentar etj., gjithçka, pra ndryshime me përjashtim të atij vet. Pra gjithçka tjetër mund të ndryshojë, ai vet nuk ndryshon. Normalisht. Pra kjo është edhe me statut është fitus. Kjo, po të kur, pra krijojmë idenë, po pavarësisht se kemi një pushtet 12 vjeçar që kërkon mandatin e katërt, e kupton të konsumuar me probleme etj., pra krijohet ideja sikur diçka ndryshon, pra vin fytyra të reja, ministri që janë eksperimente praktikisht edhe. Okay. Eksperimente politike me teknicien të cilët duhet parë se sa vlerë kanë, por në të kaluarën, gjatë atyre që ka bërë Rama, me pra shumë ministrave teknik, ne sot nuk e dimë çfarë po janë dhe çfarë po bëjnë. Tek figurat edhe përfaqësimi apo ideja. Plus që pastaj edhe mbledhja e qeverisë Rama. Plus që pastaj te Partia Socialiste kemi edhe pra arsyet e këtyre ndryshimeve, themi mund të jenë. Kanë shkaktuar pakënaqësi ose jo? Unë mendoj që pakënaqësi kanë shkaktuar, po s'ka zero mundësi reagimi, e kupton? Por ato vinë përveç se thash, se janë disa analiza mund të bëhet e gjerë, e kupton? Por arsyet mund të jenë edhe tek lëvizjet e drejtësisë, e kupton? Dhe ato kanë ndikimin e tyre. Ndikimin e Bertin, nëse më lejo të grida. Tani termi reformë zgjedhore që Berti dhe disa të tjerë përdorin është ose ti biem shkurt, ose ti ngarkojmë një barë, një pale që se ka, ose është abuzim, se nuk mund të jetë mosnjohje, sidomos nga Berti që e njeh shumë mirë teatrin politik. Pse është abuzim të thuash ose ti bie shkurt thuash reformë zgjedhore?
nuk ka pasur reformë zgjedhore. Ajo që ka ndodhur është palët kanë zbatuar një vendim të gjykatës kushtetuese. Reformë zgjedhore është kur ato që Partia Demokratike e ka kërkuar, e kërkon, do ta kërkoj, kur të gjitha parashtrimet ose bë odirit, ose po themi shumica atyre, të jenë të njohura, të pranuara, atëherë do të kishim reformë zgjedhore. Nuk ka ndodhur asnjë gjë e tillë, kështu që nuk ka pas reformë zgjedhore, nuk është ky pakti. Ka qenë vetëm marrje e një vendimi të gjykatës kushtetuese dhe aplikim i tij në kushtet e sotme. Pra, për ta kuptuar qytetarët, Lela, ideja është që mbyllja e listave që e quan Berti. Vendimi i gjykatës kushtetuese është shkelur me këtë reformë. Votat, Lela, mos votat, vendimi është shkelur. Gjykata kushtetuese këtë kërkon të hapësh listën. Ja ta mbyll edhe një fjalë. Vendimi është shkelur, Lela. Ja ta vendimi. Dakordzimi për dakordzimi. Po flet kështu, po flet apo jo? Gjan me vetëm çulçi. Ta mbyll, ta mbyll. S'është më kryetar. Ta mbyll. Dakordzimi për votën e diasporës, që është, po themi, e reja e madhe ose zhvillimi kryesor. Kjo është e vetmja pikë që mund të quhet reformë. E vetmja reformacion dhe reformë është vota e diasporës. Partia Demokratike ka kërkuar në vitin 2012 këtë. Pra nuk është, s'është ndonjë gjë e re. Nuk ka derisa rekomandimet e OSBE-u Dirit të hidhen në letër, të diskutohen, të pranohen nga dy palët, të firmoset, atëherë do të kemi reformë zgjedhore. Po, një vendim i gjykatës kushtetuese dhe dhënia së drejtës themeltare shqiptarëve që jetojnë jashtë për të votuar në atë dheun e tyre, të cilin e mbajnë me para, ndoshta janë të vetmet para të pastra dhe të ndershme që hyjnë e qarkullojnë në këtë vend, nuk është se ka ndodhur ndonjë gjë për të etiketuar ose për të thënë që ka një pakt ose ka një prapasken ose ka një vrasje, a një Macbeth apo çfarë të doni ju të thoni, Berti? Marrëveshja është, nuk është vetëm ky, nuk është vetëm, pra vendimi i gjykatës kushtetuese në thelbin e tij është shkelur, Lela, me këtë kod zgjedhor që është votuar. Sepse gjykata kushtetuese është shkelur, është kërkuar, i është dhënë listat e hapura janë më shumë se sa kërkohet. Lela, më dëgjo edhe një herë. Është shkelur, si janë dhënë më shumë. Nëse të dhonit më shumë, është shkelje. Atëherë tu të rishën. Unë po flas për është dhënë më shumë. Unë nuk po them një mendim. Sugjerimi apo vendimi i gjykatës kushtetuese ka qenë. Unë nuk po jap një mendim. Një numër më të vogël vendesh tek listat e hapura. Unë nuk po them një mendim këtu, nuk po them. Ajo që ti quan reformë. Gjykata kushtetuese. Nëse është kështu të rishën. Gjykata kushtetuese ka kërkuar të hapë. Nëse më shumë është më keq, atëherë. Kodi zgjedhor, Lela, kodi zgjedhor është paditur përsëri në gjykatën kushtetuese nga partitë e vogla, sepse thonë që është tani çef mbetje në sistem. Po jo, nuk është çef mbetje, e kemi që nga Skënderbeu. Tani edhe një opozita Hamzaj, Mamica etj. Nuk un pretendoj që çef mbetje në sistem nuk Lela, janë shiko, nuk janë teza të debatit më politik. Janë njerëz që janë pak kënaqur për një gjë apo politike. Majoranca e këtij vendi, që qeveria e këtij vendi që ka 18-12 vjet në pushtet, kërkon të ketë listat e mbyllura dhe të caktoj deputetët vet. Kjo është fare normale, unë s'kam ndonjë problem me këtë gjë. Listat janë të mbyllura. Po që opozita e këtij vendi që do të vinë në pushtet. Listat janë të hapura. Nuk janë të mbyllura listat. Po tani do ta shohësh gotën në 2/3 të bosh apo 2/3.